Një numër i madh problemesh po i shqetëson banorët e fshatit Vranidoll të komunës së Prishtinës. Sipas tyre, komuna i kanë ashkaluar duke mos u marrë fare me asnjë nga to. Problemet janë të shumta, të fillu prej asfaltit, ndryqimit publik, disa pjesë të lagjës janë me një shtresë të asfaltit para 12 vjetë që është shkatrua, kene pa dhe vetë që është shkatrua në tërsi, ndryqimin publik këtë fshati nuk e ka, është pjesërisht edhe kjo që është bo, që 3 vjetë e tepër e këmë bo kërkesa në vetë personalisht, më kanë premtu, më kanë shu një loj vendimit, ishë drejtori infrastrukture së sen dërmishi, e më patë premtu që kjo punë ka më rëgullume në herë, që 3 vjetë e tepër s'ka kogjë rezultate. E Sadri Reqica thot se më shumë po e brengos mungesa e kanalizimit, pasi që në rast të rreshurave, ujrat e zeza futen edhe brenda shkollës së këtij fshati. Mungesa e kanalizimit është krejt është e prisht, nuk është në rregull. Si të bjen një shi i saj vogël më kon del ujit. Edhe kemi të lashe këtu. Me ujë duhet gjithçka në skia s'ka e çan ujit. Që s'di që mbrohesh. Edhe drejt ku ujë shkon në naborrin e shkollës. Banorët vetë hikum, na vetë hikum. Vetë dalim, organizojmë dhe hikum. E pastrojmë rrugën, e pastrojmë aborën e shkollës, vetë unë jëmë qaj personalisht që kom pastrojmë. Në anën tjetër, nën kryetari komunës së Prishtinës, Selim Pacoli, përmes një përgjigje elektronike, ka bërë të ditur se në buxhetin e miratuar për vitin 2020, është përfshirë edhe ky fshat. Kemi ndarë 400.000 euro për vitin 2020 për ndërtimin dhe mirëmbajtjen e kanalizimeve në komunë, si dhe projekte shtesë të infrastrukturës rrugore dhe sportive, ku është i parapar edhe ky fshat. Pacoli ka shtuar se çështja e emërtimit të rrugëve të reja duhet të bëhet përmes kërkesës së bashkësive lokale.